Përshëndetje, ja ku ta kuam përsëri në orën e matematikës. Së pari mësuesja ju përgëzon për korrektësinë që keni pasur në bërjen e detyrave dhe ju falenderoj shumë. Sot si temë kemi numërimin me nga 3. Është një temë shumë interesante dhe do të jetë në formën e lojës dhe ju do kënaqeni shumë. Çfarë do të mësojmë ne sot? Të numërojmë 3 nga 3 deri në 100 dhe arsyetimin e zgjidhjes në situata problemore. Këtu kemi paraqitur tabelën e numrave deri në 100. Dhe veprimtaria nxënës do të jetë kjo. Do të hapin fletoren e punës në faqen 108 dhe në tabelën me 100 numra do të numërojmë nga 3 dhe të ngjyrosim së bashku kutizën e duhur. Sarbana ka zgjedhur ngjyrën e kuqe dhe fillojmë. Numri i parë është 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84, 87, 90, 93, 96, 99. Atëherë, shikojmë ndryshimin e numrave sa herë lëvizim dorën ose gishim poshtë edhe lartë në kolonat e rreshtit tjetër. Dhe po ta shikoni me vëmendje si konkluzion nxjerrim që sa herë që lëvizim poshtë ose lart në rreshtin tjetër, rritet numri ose zvoglohet me nga 9. Tani do të hapim librin e nxënësit në faqen 89 edhe titulli është Planeti Tripli. Tripletët jetojnë në planetin Tripli. Ata kanë një kokë, por kanë tre sy, por ata gjithashtu kanë tre vesh, tre krah, tre duar, tre gishta në çdo këmbë, tre gishta në çdo dorë. Dhe ky është një nga tripletët dhe informacioni që na ka dhënë për tripletët. Atëherë, situata e parë e kësaj problemore thotë që nëse ti je një astronaut dhe ke shkuar në planetin e tyre, Tripli, atëherë sa triblet janë pas murit, sepse tripletët janë të turpshëm, kështu që janë fshehur pas murit. Kjo është një situatë shumë e thjeshtë. Edhe shikojmë, dhe dhe 1, 2, 3, 4. Dhe përgjigje do jetë 4 triblet. Atëherë kemi situatën e dytë problemore. Sa këmbë janë fshehur pas murit? Edhe ta shikojmë. Atëherë, do numërojmë, zgjidhja do jetë që do numërojmë 3 e nga 3, sepse se cili nga ata tripletët ka 3 këmbë, që do të thotë 3, 6, 9, 12, dhe zgjidhja është, jam fshehur 12 këmbë. Situata tjetër problemore është sa gishta këmbësh. Atëherë, do arsyetojmë si herën e parë, me që çdo këmbë ka 3 gishta, do të numërojmë 3 e nga 3. Duke kryuar një varkë numrash me 12 numra, sepse aqë këmë jam fshehur pas murit. Ky varkë do t'je 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36. Tërë jam fshehur 36 gishta këmbësh. Tani kemi situatën tjetër problemore. Sa gishta këmbësh jam fshehur? Atëherë, nxënësit bashkë me mua do argumentojmë në këtë mënyrë. Çdo këmbë ka 3 gishta. Do të numërojmë 3 e nga 3, duke krijuar një varg me 21 numra, sepse aq këmbë jam fshehur pas murit dhe vargu do të jetë 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63. Jam fshehur 63 gishta këmbësh.
Shkrimte situata e fundit, problemore, sa tri bled janë pas murit. Atere, do të kryojmë një varg numrash duke zbritur 3 e nga 3, me që shdo tri bled ka 3 kom. Dhe vargu numrave do tjetë 21, 18, 15, po zbresim 12, 9, 6, 3. Pra, janë 7 tri bled pas murit. Ky ishte mësimi për sot, edhe çfarë mësuam me sot, në mësot. Sot mësuam që të numërojmë 3 edhe nga 3 deri në 100 dhe bëm arsyetimin për mënyrën e zgjidhjes së situatave problemore. Tani do të vazhdojmë me orën e dytë, numërimi me nga 4. Edhe kjo ora e dytë do zhvillohet mbi bazën e lojës dhe do jetë shumë orë interesante. Atëherë, veprimtaria e orës së dytë do fillojë me rritjen e Merimangës. Kjo është Rrita Merimangës është një lojë që e kemi bërë në lëndën e edukimit fizik, dhe kjo lojë do përdoret sot për numërimin me nga 4. Atëherë, do përdoren 10 nxënës, por loja do bëhet me të gjithë nxënësit që do marrin pjesë. Loja fillon në numrin 4. Për shembull, e zejmë se një nxënës është këtu. Atëherë ai do thojë 4. Atëherë, do pasojë topi dhe nxënësi që pret topin do thojë numrin 8. Ky do t'i pasoj topin nxënësit të tretë dhe nxënësi që merr topin do thoj 12. Më pas nxënësi tjetër do marr topin nxënësi 4 dhe do thoj 16. Nxënësi 5 do thoj 20. Nxënësi 6 24, 28, 32 deri sa të vazhdoj, sa ta kemi vendosur ne që do themi vargun e numrave. Pra, ne në këtë mënyrë do krijojmë vargje numrash. Për shembull, marrim numrin 40. Është një nxënës këtu 40. Nxënësi tjetër do thoj 44. I tjetri do thoj 48. Pastaj 52. Nxënësi tjetër do thoj 56. Pastaj 60 e kështu me radhë do përsëritim vargjet e numrave deri në 100. Dhe do shikojmë se numrat të gjithë do na dalin çift. Atëherë do hapim fletën e punës në faqen 109 dhe në tabelën me 100 numra, ju nxënës do numëroni me nga 4. Dhe më pas, pasi të ngjyrosim, do ngjyrosim dhe kutizën e vargut që rritet me nga 4. Atëherë, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 24, 28, 52, 56, 60, 64, 68, 72, 76, 80, 84, 88, 92, 96, 100. Atëherë, çfarë do mrenë në modelin e numërimit me nga 4, cilët numra janë ngjyrosur poshtë numrit 4 dhe shikojmë 4, 24, 44, 64, 84. Pra, arrim në përfundimi se modeli i përsëritet pas çdo 20 numrash në kolon, për shembull 4, 24, 44, 64, 84, ose kolona e fundit 20, 40, 60, 80, 100. Pra, modeli përsëritet pas çdo 20 numrash. Numrat e ngjyrosur janë numra çift. Si detyrë shtëpie, do të keni, do hidhni në fletoren e shtëpisë faqen 108, duke punuar me numra deri në 100, duke i mbledhur 3 nga 3, dhe do vizatoni një triplet për sipas dëshirës, sipas imagjinatës tuaj dhe duke u mbështetur te libri. Që se ju falenderon dhe ju puth fort.